Cigareja tradicionale po zëvendësohet gjithnjë dhe më shumë vitet e fundit nga ajo elektronike. Për të rinjt, kjo cigare elektronike, e cila njihet masivisht si vape, është kthyer në trend. Por cila nga këto dy lloje cigaresh dëmton më shumë shëndetin? Kemi akoma studime të kufizuara për efektet afat gjata që mund të lëri përdorimin cigareve elektronike që kanë emra të ndryshëm në organizmin e njeriut, kryesisht po flasim për mushkrit pasi ai është organi që përballet në mënyrë të menjëhershme me vape-in. Mund të bëj që truri adoleshente kur e fillojnë të zhvillohet më ngadalë, mos ketë zhvillimin e dur, gjithashtu edhe gratë shtatzana nëse përdorin nikotinën, mund të kenë një zhvillim jo të mirë të mushkrive. Megjithatë, mjeku pneumolog Arben Tanka a thot se dhe cigare që njihen me emrin vape përmbajnë kimikate dhe lëndë të dëmshme, ndonëse me sasi më të pak se cigare tradicionale me duhan. Por gjithsesi, këto lëndë mund të shkaktojnë kancer të mushkrive apo sëmundje të tjera. Tymin e duhanit të cigares janë rreth 7000 kimikate të dëmshme dhe nga këto rreth 70 janë të konfirmuar që janë kancerogen. Mendohet që vape-i ka disa dëme për organizmin, janë bërë disa studime edhe për këtë fazë ku jemi tani. Vape-i dihet që ka lëngun që thithet dhe ai ka dy lloj përbërësit kryesorë që është propilen glikoli dhe glicerina vegetale dhe të dy këto kanë disa kimikate, shkaktojnë irritim të rrugëve të ajrit dhe mund të acarojnë personat që janë astmatik, japin koll kronike, tharje fyti, dhimbje fyti. Shqetësim mbetet përdorimi në masë nga të rinjtë i këtyre cigareve moderne. Ato kanë shije të ndryshme, kushtojnë më pak se cigaret klasike dhe kjo jo është të rinjtë i përdorin ato. Kalimi në vape mund të shikohet si një fazë tranzitore për ta lënë fare atë. Por që të mos e pish duhanin, të jesh adoleshent, grua shtatzan nuk duhet të fillojmë vape-in se është një gjë ose një ves i pa dëmshëm. Ne thjesht nuk duhet ta fillojmë atë. Pra vape-in do ta konsiderojmë si një fazë tranzitore nga një duhanpirje klasike që është shumë e dëmshme në fazën e vape-it dhe pasaj për lënien përfundimisht të duhanit. Organizata Botërore e Shëndetësisë ka ngritur alarmin e konsumit në masë vape nga adoleshentët. OBSH u ka bërë apel vazhdimisht shteteve të ndryshme për të rregulluar urgjentisht përdorimin e cigareve elektronike dhe përpasoi disa vende i kanë ndaluar.